Familia e një 53 vjeçari të paralizuar prej 30 vitesh në mollas të Cerrikut bëjnë apel për ndihmë. Ta fërmit e familjes Raga, që edhe vetë thonë se vuajnë nga sëmundje kronike si epilepsia apo astma, thonë se i sëmuri për shkak të qëndrimit për kohë të gjatë në shtrat, rrezikon shëndetin e personave që i rrin pranë dhe fëmijëve që jetojnë në të njëjtën banesë. Ata i kërkojnë Ministrisë së Shëndetësisë të ndërhyjë për ta sistemuar 53 vjeçarin kujtim Raga në institucione të posaçme ku të mund të ketë kujdes të specializuar mjekësor. Po vuajmë edhe ne nga smunja tita, po sëmurim edhe ne. Dy doktorë këtu dhe nuk i kanë bërë asnjë gjë, s'kemi çfarë t'i bëjmë sot. E çonin në shtëpi, e kërkojnë në kemp. Në kemp unë ose çoj dot se mirë ta çesh në makinë se merr asnjë makine përsipër ta çoj. Tani joni kërkoj shtetit të më ndihmojnë ta t'i gjej një vend që ta strehojnë. I bëjnë dërmon në shteti. Qeveria, se neve s'kevi që a di bëjmë i mojmeni. Vetë 53 vjeçari apelon për të ndihmuar, duke trajtuar në spital apo qendër reabilitimi. Kërkoj ndihmë qeverisë për parë, i kërkoj në shoqate, i lutëm se jam në gjenje mjeruar. Familjarët e kujtim Ragës thonë se ai është paralizuar në moshën 23 vjeçare pas një infeksioni të rëndë që pësoi si pasojë neglizhencës, duke mos u nënshtruar në kohën e duhur kontrollit mjekësor.